kuruar shikues me ngjama po takohemi kështu sërish në emisionin Drejt për Drejt për të ecërimës. Këto ditën, si në gjithë botën ashtu edhe në vendin tonë, njerëzit janë mjaft të shqetësuar lidhur me shëndetin e tyre për shkak të pandemisë së quajtur koronavirus, gjë që padyshim ka shkaktuar mjaft shqetësim dhe panik tek njerëzit. Andaj në emisionin sonëm kemi përzgjedhur të trajtojmë disa ecërima nga hoxha e Krem Avdiu, të cilat kanë të bëjnë pikërisht me këtë aktualitet. Hoxh, mirë se erdhët. Selam aleikum. Mirë, aleikum selam wa rahmatullah. Tër hoxhë, lexojmë njëherë ecërimën e parë, thotë keni shkruar kështu: kujdes, kujdes po, por jo edhe panik. Allahu lëshoft mëshirën e vet mbi vendin ton. Zoti ynë, në emanetin tënd qofshim të gjithë, na ruaj nga çdo e keqe, na dhuro shëndet e begati. Sigurisht hoxhë ka pasur mjaft thirrje për të pasur kujdes, por në anën tjetër nuk ka munguar edhe paniku që ka qenë pak sa më i shtuar se sa. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pikrisht vegema e thirrja për kujdes edhe thirrja për të mos bë panik në një farë mënyrë sikur po e ngacmon panikën. Është faktan vetvetë jo panikë. Realisht ne jemi qenie të ndikueshme. Po. Edhe kam përshtypjen se asnjëri prej neve nuk ka mundësi të shprehet as të qëndrojë indiferent karrësi gjithë këtyre zhvillimeve, ani pse spaku të gjithë ne që po përpiqemi të mbajmë vetën të informuar edhe për natyrën e këtij virusi, edhe për natyrën e smundjes, edhe për natyrën e epidemisë, edhe për rreziqet e saj, në një farë mënyrë ndërdijen tonë e kemi të qartë që nuk është një virus i cili vërtet meriton gjithë këtë panik ose gjithë këtë frikë. Mos të keq kuptojmë, nuk po them nuk meriton gjithë këtë vëmendje dhe kujdes. Përkundrazi, meriton vëmendje dhe kujdes që unë nuk jam kompetent ta them se sa. Megjithatë, ne duke i pa të tjerët përreth neve, në një farë mënyrë duke u sjell shumë kujdesshëm ose tepër kujdesshëm, pastaj duke i pa njerëzit përreth neve, duke u përgatitur për një situatë sikur me qenë në prag të një po mendoj katastrofe shumë më të madhe se sa që mund ta shkaktoj edhe një situatë e tillë, disi vetvetiu po ndikohemi prej asaj valës së panikut, edhe kanë filluar njerëzit pastaj të bëjnë edhe batuta. Pak më herët lexova, thotë njerëzit janë ata që i ka kap paniku edhe ata që panikohen duke i pa këta që i ka kap paniku, edhe shkon njeriu për të furnizuar ndoshta për një furnizim të rëndomt mirë kur ishin njerëzit duke bledhur, duke grumbulluar gjithë ato gjëra, thotë hajt marr edhe unë diçka. Ajo që vërtet është indikative dhe mendoj se nuk do të duhet të ishte evidente në shoqërinë tonë. E përmenda sot edhe në hutbe të xhumas. Kemi përmend se 2-3 ditë është përmend kriza e miellit. Po. Në realitet shteti edhe qeveria po na thotë se nuk ka krizë për miell. Po. Realisht edhe nuk do duhet kishte. Njerëzit në tjetër anë shumë të interesuar me ble, pastaj i shohim duke prit në radhë e kështu me radhë, anë të vërtet prapë të njëjtit ata që kanë ble, kanë deponuar miell ose presin për të ble, prap furnizohen me bukë në përfurat bukës, pra nuk e përdorin atë miell për nevojat e tyre. Kjo mendoj se e bën nuk e kemi të ikalu atë nivelin e të menduarit individual. Që realisht rezervat e këtilla të ushqimit është shtetja i cili do të duhet të kujdesej për to, edhe besoj që e bën një gjatë tillë. E përmenda sot në hutbën e xhumas, thash ndërun vllazën, nuk kemi nevojë spakun në këtë drejtje edhe në këtë formë të bëjmë panik për ushqim, për arsye se akoma i kemi të freskët kujtimet e luftës. Pra e kemi përjetuar një krizë e pakrahasueshme më të madhe, në të cilën mes tjerash armiku është munduar mes tjerash me alon edhe pa bukë. Po. Edhe e dim sa njerëz kanë vdekur gjatë luftës, mirë po nuk ditë këtë vdekje ndokush nga uria. Mendoj se kjo është një diçka shumë interesante për cilën ne duhet të mendojmë. Atëherë kur realisht nuk kemi pas shtet tonin, shteti ka qenë armik, po. E kemi pas një ushtri lirimtare në konsolidim e sipër me tër nevojat e veta, e kemi pas një popullat të organizuar, edhe të sulmuar shumë barbarisht, edhe megjithatë nuk kemi vdekur nga uria. Po. Pikërisht. Çka na bën të friksohemi tani që
s'do të kemi bukë për me hangër, nëse eventualisht ky virus përhapet edhe te ne, lusallon që të mos përhapet, që të mos ndodh, edhe pse sonte të dëgjuam për rastet e para, po megjithatë unë mendoj se do të thonë rastet që i dëgjojmë, që i dëgjuam sonte e që ndoshta do të dëgjojmë ditët në vijim, prapë nuk do të duhet shkaktonin panik për arsye se secili virus edhe secili grip është shumë natyrshme që përhapet me prekje, me kontakt, me gjëra të ngjashme. Realisht e gjithë kjo situatë do të duhet na vendisonte në dy vegim, në dy aspekte kryesore dhe shumë të rëndësishme. Aspekti i parë është që ne ta kuptojmë si besimtar këtë e përjetojmë mirë, se fundja asgjë nuk ndodh pa lejen e Zotit, pavarësisht pse disa sot po mënojnë këtyre ditëve po tallen me këtë punë, po gjejnë forcën ta përçeshin një përqindje të madhe të popullatës son. Mendoj se kjo në situata të tilla shumë e paskrupullt edhe jo njerëzore, po megjithatë le të mbetet në nder edhe në fytyrë. Por si besimtar, pra konsiderojmë se asgjë nuk ndodh pa lejen e Allahut fuqiplot, është caktimi i Zotit. Mirë, po caktimi i Zotit neve, pastaj kjo është ajo e dyta. Neve nuk na liron prej përgjegjësisë. Që do të thotë se Zoti i bën punët e veta, por edhe ne i kemi punët tona të cilat prapë si detyra i kemi prej Zotit, edhe përgjegjësia e jonë është për detyrat tona e jo për atë që ndodh në caktimin e Zotit. Kështu që ne në asnjë mënyrë as nuk kemi drejt justifikohemi me Zoti e paska shkru kështo, s'kemi drejt justifikohemi, për arsye se caktimi i Zotit nuk na liron neve prej përgjegjësisë për punët tona. Dhe pikrisht për këtë, neve me përkushtim maksimal, jemi të firun edhe kemi obligim që të përmbahemi gjitha atyre udhëzimeve të cilat me kompetencë i marim prej organeve dhe institucioneve relevante. Është Ministria e Shëndetësisë, është Instituti i Shëndetit Publik, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, pastaj janë njerëzit prapë të firun, cilët na kontaktojnë mirë të drejtë për drejtë, mjekët e kështu me radhë, edhe ata na këshillojnë se si të cilëmi në situatat këtila, si të përmbahemi regullave të higjienës personale e kështu me radhë, gjotë cilën prapë po them ne si besimtar e kemi shumë në nivel në base kjo ka bëhë që virusi, epidemia të depërtoj në shoqërinë tonë me vones. Mendoj se edhe për këtë duhet të ndihmë vetën mirë, edhe pse më lejo ta përsëris prapë një gjatë cilën sot e kam thonë në hutëbën e gjumas, thash kur jemi të higjiena personale, individualisht të qëndrojmë jashtë zakonisht bukur, mirë po të ajo kolektive, me gjitha të kemi shumë ngecje, duhet të eliminojmë fryrjet e hundëve, kudo pështymjet, kudo hudhjet e faculetave, kudo hudhjet e mbeturinave, kudo, nëse këte arrim ta evitojmë dhe ta regulojmë, ashtu si duhet, atëherë sigurisht se do të bëheshim nështë ta njerëzit më të pastërt edhe më pedant në rruzullin toksor. Thjesht janë gjonat cilave ne do të përmbahemi, është sprovë të cilën duhet ta shfrytëzojmë për të bëhë më të fort, më të kalitemi më tepër, besa një kohësisht për t'ju këthyër Zotit edhe rrugës së ti, Allahu i madhruar e përmendë, thotë kur përhapen që regullimet në tokë edhe në detë, përshka këta saj që bojnë njerëzit, Allahu pastaj i qënë disa shkundje edhe lëkundje, le allëhum i rgjeun në mënyrë që njerëzit t'i kthejnë Allahut fuqiplot. Allahu është shumë i mëshirshëm, edhe atëherë kur neve na duket se po na edukon ose po na ndëshkon, megjithatë këtë e bën për të na kthyer te vetja në mënyrë që prapë të përfitojmë prej mëshirës së tij. Po në anën tjetër gjithashtu po kemi nevojë vegjim që kujtojmë atë që fatkesisht në kohë mirëqenie shpeshherë po e harrojmë se megjithatë kemi edhe obligime të ndërsjella si pjesë e një shoqërie ndërmjet vete, po harrojmë se sa të afër duhet të jemi, se sa solidar duhet të jemi, e të gjitha këto besoj që do të përfitojmë prej kësaj sprove. Pra, si besimtarë kemi një përparësi për arsye se e shfrytëzojmë edhe lutjen, që t'i lutemi, t'i drejtojmë Allahut fuqiplot, që ta lëshojmë mëshirën e vet mbi neve, mbi vendin ton, mbi popullin ton, mbi të gjithë, pra, ta lëshojë Allahu mëshirën e vet edhe mbi ata që nuk flasin si kur ne, edhe mbi ata cilët nuk besojnë si kur ne, edhe mbi ata cilët nga njëherë talen me ne. Pa. Një prapë lusim Allahun që mëshirën të lëshoj edhe mbi ta,
të na ruaj nga çdo e keqe, të na dhuroj shëndet edhe begati. Nëse prej tërë kësaj nuk fitojmë veç se një qetësi shpirtërore, mendoj se edhe kjo do të ishte e mjaftueshme, të mos flasim pastaj edhe për sigurisht që Allah i madhruar lutjet e besimtarëve nuk i kthen mbrapa me refuzim. Patjetër. Hoxh, lidhur me këtë çështje keni shkruar edhe një shkrim në Facebook, ne kemi ndarë në disa citërime në rrjetin social në Twitter. Do t'i lexoj dy prej tyre për një herë, meqense lidhen për të njëjtën çështje. Keni shkruar: pjesa dërmuese e shoqërisë sonë ka nevojë për përkrahje morale, të luftohet paniku, të imunizohemi dhe nga dezinformimi dhe të mbahet morali në nivel. Këtu të gjithë jemi përgjegjës për atë sa kemi mundësi të kontribuojmë. Sërima tjetër që keni shkruar po për këtë çështje, thotë: nëse di të thuash gjën e duhur, thuaje. Nëse nuk di, shpërndaje kur e sheh se e ka thënë dikush. Lajmin e keq që të rrem, mos e përhap asesi. Bëhu çelës i së mirës, mbyllës i së keqes. Nga kjo edhe mund të kuptojmë, por e kemi parë në praktikë se në kohë krizash dhe paniku ka njerëz që shfrytëzojnë rastin për të përfituar, për të përhapur lajme të rreme, për qoftë për klikime, qoftë për të shitur produktet e tyre, për të bërë biznes, për të përfituar nga gjithë kjo. Jemi shumë të vëmendshëm se shumicën e krizave, apo ndoshta të gjitha krizat, më tepër se sa janë i rëndon gjendja psikologjike e njerëzve edhe e shoqërive. Edhe në këtë gjendje psikologjike padyshim që ndikon fakti se masa e njerëzve megjithatë nuk e ka të lehtë ta menaxhoj panikun. Nuk e ka të lehtë madje ta menaxhoj as informacionin, ta menaxhoj as dezinformatën, ta menaxhoj as frikën, as dëshirën për të qenë i sigurt. Janë njerëzit e mençur, ata cilët e kanë obligim që masës t'i gjinden pranë edhe t'i qëndrojnë afër, në mënyrë që të mos e lejojnë thellimin e krizës për shkak të gjendjes psikologjike. Allahu i lartë madhërisëm këtë punë edhe në Kur'an e ka përmend. Ka thonë, ajeti është në surën Nisa, nëse nuk gaboj, wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih, thot kur u vije atyre ndonjë informacion që ka të bëjë me sigurinë ose pa sigurinë, ata e përhapin. Mirë, po sikur atë ta kthenin tek i dërguari apo tek dietarët prej tyre, tek kompetentët prej tyre, sigurisht që kompetentët atë do ta menaxhonin më mirë. Që do të thotë se në përgjithësi të gjitha informacionet që kanë të bëjnë drejt për drejt me shëndetin ton ose me përreth neve, vendet fqin, për arsye se ne jemi ndoshta për momentin mës paku të prekur prej kësaj, është mirë që burim informimi edhe burim vetëdijësimi t'i kemi kompetentat. Në këtë rast kemi organe kompetente cilat po merren me këtë punë, po e çmoi që sot gjatë ditës, edhe dje po sot sidomos, kishte ministri i shëndetësisë disa konferenca të drejtë për drejta për shtyp. Mendoj se një komunikim i ktill i kompetentëve me masën, me shoqërinë, mendoj se është jashtëzakonisht i mirë se ardhur. Edhe këtë sigurisht se e kanë menduar mirë edhe kjo është në shërbim domethënë të mbajtjes së qetësisë. Megjithatë, nuk kemi nevojë që një gjendje sado e rënduar që të jetë, t'ia rëndojmë vetes akoma më tepër me poezon me frikë, për arsye se frika nuk është prej situatave reale, frika zakonisht është prej situatave që prej rreziqeve që priten të ndodhin. Mm-hmm. Po nëse e dim se një rrezik është duke ardhur, s'po ku ne ta menaxhojmë gjendjen faktike, ndërsa për atë të përgatitemi, por jo duke ja rënduar vetes me frikë dhe me gjendje të ndryshme psikologjike. Kështu që jemi shumë përgjegjës për veprimet tona, edhe jemi përgjegjës për atë që mund të bëjmë për të lehtësuar situatën edhe për të përmirësuar atë. Ashtu sikurse është përgjegjës secili, nëse eventualisht në mënyrë të paskrupullt, jo dinjitoze, jo njerëzore, shfrytëzon rastin për të kriju panik për motivet edhe arsyet cilat disa prej cilave i përmende. Konsideroj se është përgjegjës gjithashtu edhe se cili që ka shfrytëzuar rastin që do më thonë panikën e njerëzve ta shfrytëzoj për profitime materiale.
duke shith artikuj me çmimet ngritura e kështu me radh, edhe pse edhe në këtë rast duhet thënë se reagimi i organeve kompetente mendoj se është i duhuni sa do të arrin me e implementuar tjetër mohabet, mirë po fakti se megjithatë e kanë dhënë fjalën e vet edhe çndrimet e veta, mendoj se do të ndikoj pozitivisht në këtë aspekt. Po. E pastaj vija ajo pjesa tjetër, ta themi të flasim mirë. Besimtari, posaçërisht, është i urdhëruar që të flasë mirë ose të heshtë. Neve tash kemi, secili prej neve e ka një mundësi të komunikimit masiv. Nuk jemi të gjithë të mençur, nuk jemi të gjithë të ditur, nuk jemi të gjithë sa duhet të urtë e të matur për ta thonë ndoshta gjën e duhur. Mirë po në shoqërinë tonë ka njerëz që din ta thonë atë. Kështu që nëse ti je ai i cili mund thuash një diçka të mirë, thuaje. Formuloj e mirë, njerëzit kanë nevojë më dhon gajret, njerëzit kanë nevojë më ngrit moralin, njerëzit kanë nevojë më lehtësu frikën, panikun. Është mirë që mendoj komunikimi posaçërisht nëpërmjet rrjeteve sociale, domethënë të zhvillohet në këtë drejtim. Mm-hmm. Por nëse ti si individ nuk je në atë nivel, thua un diçka po më ndin zemra me thonë mirë po ja që s'po jam gjendje me formulu, atëherë atë që e gjend që të pëlqen e ka thonë dikush, shpërndaje, domethënë edhe shërbehu me domethënë me atë që e ka thonë dikush një gjatë mirë. Mirë po, është shumë me rëndësi që asnjëri prej neve në asnjë mënyrë të mos ia lejojë vetes që të bëhet stacion ka i cili do të çarkullojnë dezinformatat, lajmet e rreme ose lajmet e këqija, nganjëherë lajmi i keq mundet me qenë i vërtetë. Po. Mirë po, siguria edhe mirëqenia e përgjithshme e lyp çaj të mos përhapet. Do të thonë edhe kjo mundet me qenë, kështu që nuk është patjetër çdo lajm që e dëgjojmë detyrimisht ta përhapim. Patjetër. Po saqërisht nëse ai mund të shkaktojë një, si më thonë, një destabilizim të gjendjes së përgjithshme. Kemi edhe pak minuta në dispozicion, do të mundohemi të trajtojmë edhe disa çrrima të tjera. Keni shkruar në kohë frike nga epidemia të sëmurët kanë nevojë për kujdesje mjekësore të cilën u ofrojnë kompetentët, të varfrit për përkrahje materiale të cilën mund të ofrojmë të gjithë sipas mundësisë. Do thotë në këtë kohë frike të mos krijojmë panik duke deponuar ushqime të shumta ndoshta për të cilat nuk do të kemi nevojë fare, por të lëmë të ndajmë një pjesë edhe për të varfrit. E përmende tekstin më të gjatë se kjo që e kam publikuar në faqen time zyrtare në Facebook, e pastaj për shkak të hapësirës së kufizuar që ofron Twitteri, e kam ndarë, jam përpjekur me nda, e kjo është e para që do të duhet lexuar para aty në dyjave. Në kohë frike nga epidemia, smurët kanë nevojë për përkujdesje mjekësore, cilën u ofron kush? U ofrojnë kompetentat. Sot pasdite kam shkruar diçka dhe kam thonë shfrytëzojeni këtë ditë xhumaje që ta lutni Allahun për të gjithë. Por mos i harroni ata i komçuit herojit të luftës edhe të paqës. Kush janë ata? Janë punonjësit e shëndetësisë. Ata të cilët vegim sot, do më thonë, në këto momente, deri sa unë edhe ti flasim, ata përballen ndoshta me rrezikshmëri të lartë. Mendoj se punonjësit e shëndetësisë, por gjithashtu edhe punonjësit e rendit, do më thonë, të sigurisë, janë vija e pare frontit. Ne nuk jemi në luft me askend, po jemi në luft me një virus i cili po përhapet me shpejtësi. Pikrisht këto kategori të shoqërisë sonë, janë vija e parë mbrojtëse e cila me gjithë frikën që kemi, e pranojmë tash, e kemi një dozë të frikës, në ka kaplu një dozë e panikës, me gjithë atë, derisa ata rinë edhe punojnë edhe qëndrojnë syqelë edhe vigilent, ne e kemi komoditetin që ta bëjmë gjumin rahat. E kemi komoditetin që të rrim në shtëpit tona, me fëmijet tanë, me familjet tona, e kështu me ratë. Kështu që e pakta, atyre duhet të jemi mirë njohës, edhe tjetra të mos i harrojmë në lutjet tona, që Zoti i Madhreshëm t'i ruaj ata që të mos infektohen, që të mos goditen nga viruset, që të mos sëmuren. Besa interesant, qeveria e ka bën një gjë, nëse dy prindrit punojnë në këtë situatë, njëri prind ka mundësi të marrë pushim për të kujdesur për fëmijët, cilët nuk shkojnë në shkolla, nuk shkojnë në çerdhe. Ajde, vegem kush bën përjashtim prej kësaj? Për këtë privilegj, megjithatë në kohë krize, po është një privilegj, bojnë përjashtim pikërisht punonjësit e shëndetësisë apo punonjësit e policisë.
që do në thotë se ata me gjithate edhe si prinder, edhe si njerës të rëndom, edhe si qytetar, edhe si familjar, jenë duke edhe në maksimumin për, qka, shumti, për atin tonë, kështu që ne në asë një mënyrë nuk i harojmë lutjet tona, edhe në asë një mënyrë nuk u ashtë për filim. Pra, gjithë një jemi mirë njës për punën që bajnë. Këtu duhet me thonë se të varfrit kanë nevojë për përkraje materiale. Të varfrit kanë nevojë për përkraje materiale në situata të rëndomta. Po në kohë krize, ajo nevojë e tyne thellohet akoma më tepër, shtohet akoma më tepër. Kështu që nëse ne ja, njerëz jemi, thash jemi të ndikueshëm edhe nëse si rrjedhoi asaj panike që është për hap, nuk kemi arritë ta menaxhojmë edhe jemi furnizuar me më tepër se sa kemi nevojë. A nuk do të ishte njerëzore? Edhe fetare, edhe patriotike, që njëkohësisht kujdesim edhe për dikënd i cili nuk ka. Të blejmë diçka edhe për ndonjë familje në afërsi, në krabëllëk, ose në fëqinësi, ose kështu me radhë. Edhe të dërgojmë diçka që na e merr mendja se atyne mund të duhet, e ndoshta nuk kanë mundësi që ta blejnë. Ose a ju ka ra ndërmend punëdhënësve që në formë akontacioni të japin paradhënje punëtorëve të tyre, është mesi i muajit, po a japin gjysmën e rrogës. Ka më shumë shpenzime se zakonisht. Gjona të ndryshme, tu a lehtësojmë pak orarin e punës, tu a, si me thonë, në qëfar do mënyre, në qëfar do mundësie që na jipet, që tu ofrojmë të gjithëve atë që kemi mundësi tu ofrojmë. Pa. Jam shumë i bindu në bujarë se kemi edhe mundësi edhe kapacitet edhe të mira materiale që bashkërisht krizën të përjetojmë shumë ma lehtë se sa që do të përjetonim individualisht, cili do prej neve, sa do i ditur tjetë, sa do i pushtet shumë tjetë, sa do i pasur tjetë, këtë krizë individualisht do të përjetojmë ma fështirë. Kolektivisht edhe bashkërisht, me humanizm, me solidaritet, sigurisht se do të bojmë ma të letë, e sigurisht që edhe Zoti i Madhërisht do të në ndihmoj kureshe se ne po e ndihmojmë njën e tjetër. Sigurisht në këto kriza, jo vetëm të varfëve që u vështërsohet gjendja, por duke blerë më shumë se sa duhet, u vështërsohet edhe njerëzve normal, sepse pastaj nuk do të mbeten artikuj për gjithë njerëzit, nëse dikush merë për muaj të tërë, dhe të tjerë nuk do të kemë për ditët të arshme, sigurisht kjo pastaj e shkakton edhe atë panikun që njerëzit mos kemë artikuj për blerë. Gjatë ditës nëse i kemi për cilë, sidomos konferencat për shtyp, është përmend se është kufizuar lëvizja e njerëzve për të parandalu për hapjen e virusit, por në asë një mënyrë nuk ka kufizim të lëvizjes dhe qarkullimit të madhrave. Importi, ja, edhe kështu që nuk ka... Përderisa ka import, nuk duhet ndoshta të bërë panik. Nuk ka arsye për të friksu se do të mbesim pa ushqim. Fundja e kemi Allahun fuqiplotun e përmenda rastin e luftës. Edhe mendoj si popull dhe si shoqërim, një mend kemi kalu kriza shumë më të rënda, pa krahasuar shumë më të rënda se kjo. Pikërisht keni shkruar edhe një cicerim, pikërisht për shtatë çështje kemi. Po, hajde ta lexojmë edhe atë, pse nuk e pata. Po lidhemi me këtë që e that, kemi kaluar kriza edhe më të rënda, do ta kalojmë me lejen e Zotit, edhe këtë. Do të ishte humbje të mos dalim faqe bardh por të korritur. Çdo njëri prej neve ndoshta mas një kohë të shkurt, një javë, dy, apo një muaj, do të kujtojmë këtë situatë si diçka e kaluar. Në vërtet. Kush do tjetë më i lumturi? Më i lumturi do tjetë aji cili kalon kontribut që kjo krizë të kalohet. Jam shumë i bindu se i lumtur edhe krenar do tjetë një punëtor, dinjitaz, i shëndetësi. S'po më i pa i përmend, nuk po e boj për ndonjë arsye, kur fare eq, përveç arsye e respektit që kam për ta. Një mbajtës edhe ruajtës i rendit, i cili në njërë dinjitetshme e ka bo punën e vetë, edhe do të ndjeti lumëtër edhe krenar, aji i cili në këtë kohë ka arritë që të ndihmoj dikujt, në qëfar do forme, qoftë edhe me një fjalë të mirë. Mos të flasim ma me ndihmesa materiale, që me ja u bo njerëzve këtë krizë më të letë. Këta e në faqe bardhë. E i koritun kush do tjetë? I koritun është aji i cili ka ble për të stërshit, ose aji cili ka shit me rritje qmimesh, ose aji cili ka mshef, ka thonë ishes ma vonë, gjithashtu me qmim ma të lartë, ose në qëfar do forme dikush që ka keq përdor mundësin për të përfitu në kohë të krizash. Parifëm. Atëherë, këto është do të bëjmë një shkputje të shkurtër, falënderit për këto cëtërima. Të ndërruar të rishikues, këto bëjmë një shkputje të shkurtër, do të rikthejmë në pjesën e dytë të emisionit me telefonata dhe pyetjet tuaja.
Tërë të dashur të rishikues, rikthehemi në studio, jemi drejt për drejt me pjesën e dytë të emisionit të drejt për drejt për tej të sërimës. Do të vazhdojmë në këtë pjesë, do të vazhdojmë të flasim po për temën që trajtuam për sërimën, që trajtuam në pjesën e parë, por njëkohësisht do të mirpresim edhe telefonatat dhe pyetjet tuaja përmes numrit kontaktues që do të shfaqet në ekranet tuaja televizive. Derisa të pranojmë hoz telefonatën e parë, si besimtar, si duhet të sillemi ne në këtë kohë krize, në këtë kohë frike dhe panike, çka nëse vendoset gjithsesi i përmendet ju edhe ato konferencat e Ministrisë së Shëndetësisë, ka pasur madje takime edhe me vetë Bashkinë Islame, ka pasur një përvojë në Shqipëri ku është ndalur namazi i xhumas, falja namaz me xhamat në përxhami, çka nëse ndodh edhe këtu e njëjta gjë? Çfarë duhet të bëjnë besimtarët? Unë apeli im është që faktikisht të sillemi si njerëz, si shoqëri që kanë shtet. Të sillemi si shoqëri të cilën e udhëheqin institucione relevante, kredibile. Në aspektin fetar kemi Bashkinë Islame të Kosovës, e cila është institucioni kredibil që merret me menaxhimin e jetës fetare në përgjithësi, por do të merret sigurisht edhe me menaxhimin e jetës fetare edhe në kohë krizash. Myftiu i nderuar na ka rekomanduar që për shembull sot në gjitha xhamitë të Kosovës hutbja të mbahet sa më e shkurtë dhe ti dedikohet pikrisht kësaj ngjarje, këtij shqetësimi. Po. Gjatë të cilën e kanë respektuar të gjithë imamët e Kosovës. Unë i thash sot xhamatit, i thash xhamat ta keni parasysh se ndoshta do të vini kohë kur duhet ta redukojmë edhe numrin e xhamatit. Ata që janë fal rregullisht në xhami në kohë krizash, le të falen në shtëpi. Shpresa është që sevapin e kanë sikur me u falin në xhami. Për arsye se kemi referencë për këtë punë. I dërguari sallallahu alejhi vesellem thotë, njeriu kur të smuret, i shkruan sevapet sikur ato punë që i ka bërë kur ka qenë shëndosh. Nëse bëjmë analogji, themi në kohë krizash shkruan sevapet sikur ato që e ke bën në kohë mirçënies ose rehatis. Është marrë vendimi që të pezullohen aktivitetet fetare përveç namazit, është fjala. Mm-hmm. Të më thonë të bimet ligëratat e që nxashme, ju bëj apel gjithë kolegëve të mi, ata që kanë ligëratat regula, që ato t'i ndalin live, e le t'i bojnë në përmjet të rjetëve sociale. Po. Shumë e mundur edhe shumë e lehtë, të më thonë me një telefon, e mbanë ligëratën, pa pas nevoj njerëzit me ardhë në gjami, deri sa t'kallon kjo kohë krize. Nëse ndodhë që me u përshkallëzu situata, edhe Bashkia Islame e Kosovës merë vendim që të mos falet namazin në gjami, atëherë sigurisht ne do ta respektojmë këtë për arsye se ka bazë fetare edhe kjo punë. Mm-hmm. Me një fjalë, në situata të këtilla e dim se Islami ka ardhur që neve të na rregulloj jetën në asnjë mënyrë të na komplikoj atë. Allahu nuk është i kënaqur, nuk është razi që ne të shkojmë edhe të rrezikojmë shëndetin ton për ta falë namazin në xhami derisa kemi mundësi të njëjtin ta falim edhe në shtëpitë tona. Kështu që ne themi në Shqipëri nuk është fal, është ndaluar namazi i xhumas. Jo, në Shqipëri janë ndaluar tubimet, e në kuadër të aty në tubimeve si rrjedhoi është dashur që të hiqet dorë edhe nga pjesëmarrja për faljen e namazit të xhumas. Unë e lut Zotin prapë që të mos ndodh një përshkallëzim i kthill tek ne. Mirë, por nëse ndodh, sigurisht që ne do t'i përgjigjemi pozitivisht, do të shfrytëzojmë rastin që ezani si ezan thirrët për arsye se është simbol më i treguar njerëzve se ka hy koha e namazit, mirë po jo detyrimisht njerëzit t'i përgjigjen, po të shfrytëzohet unë dëgjum një ezan para se të fim në emision ku ai muezin e thriste ezanin, edhe në fund të ezanit po i thot njerëzve falun shtëpitë tuaja dhe fillojmë ju dritë ezanin, fillojmë me çajit. Nuk është e lehtë. Gjithsesi. Mirë po është e mundshme dhe absolutisht e bëjmë këtë nëse e kërkon nevoja, e bëjmë me komoditet plot. Madje në këtë rast unë shfrytëzoj rastin të bëj apel pastaj edhe besimtarëve në përgjithësi, praktikuesve të fesë, xhamatit, xhamatlive, të xhamiave dhe të namazit, që na mirëkuptojmë këtë aspekt. Për arsye se për ta respektuar gjithsesi, por edhe na mirëkuptojnë për arsye se pyetja është një gjendje emergjente, një gjendje e jashtëzakonshme e cila ja ku dulëm të e fjesa, nuk do të bëjmë panik, edhe do të përfiqim të mos bëjmë panik. Mirë, po tash edhe gjitha jo thirje, gjitha jo ftesë për mos bëjmë panik, nuk na amneston neve që situatën me gjithatë të mos e marim seriosisht. Pa tjetër. Pra kemi nevoj realisht vekim pa e shëndrun humor, po ta respektojmë edhe gatishmërinë e njerëzve për mos u përshëndet për dore. Po. Mendoj që ndoshta ditët në vijim është mirë ta evitojmë
edhe nëse përshëndetemi ndërmjet vete, të përshëndetemi prej distancës. Mirëdita ose selamu alejkum ose të ngjatë jeta, pa pas nevojë për të bosh shtrëngim duarsh për arsye se thjesht ndoshta unë nuk e kam bezdi, edhe sigurisht nuk e kam bezdi. Po ndoshta ti e ke bezdi, pse ti insistoj me të përshëndet për dorë, pse të mos e respektoj atë kujdesin tënd. E vërtetë. Masandej kemi vegim, mendoj, kemi nevojë për pak finesa të mirësjelljes. Po e zëm, dorën e lagur e ka edhe ta jep dorën me të përshëndet. Mendoj se është e pahishme, pavarësisht pse ndoshta ti e ke dorën e lagur për shkak se pikrisht tani e ke pastru. Po megjithatë, çysh kemi vështosh mu zemrën se në çfarë gjendje je. Kështu që ti respektojmë të gjitha këto, edhe bashkërisht pra me një qetësi kolektive ta të kalojmë këtë situatë. Un sot për shembull prej vendimeve që është marrë Bashkia e Islamit dezinfektimin e të gjitha xhamive. Është një gjë e cila bëhet shumë lehtë. Po mënoj dezinfektimi i xhamis është një veprim që merr ndoshta një orë dy, varësisht prej dimensioneve të xhamis, po pse të mos e bëjmë çdo javë të organizojmë në nivel xhamatësh apo ta bëjmë secilin xhamin e vet e pakta një herë në javë, mase jo vetëm kohë epidemie, por edhe në kohë tjera. Për arsye se jemi të firën që vërtet pastërtinë dhe higjienën ta mbajmë në nivel që realisht ne besimtarët e bëjmë këtë edhe e bëjmë me përkushtim të skajshëm. Në vërtet. Gjithsesi po vret ajo hutia, mos i japim dorën dikujt apo t'i japim, si do ta pres, do të na flas për dorë, nuk do të na za dorën, po t'ja zasim ne dikujt, po vret një lloj hutie se si të veprojmë në këtë raste. Po është lehtë vegem. Mund të përshëndetemi me përshëndetjen, domethënë që e përdorim me buzëqeshje me dorën zemër. Fundja në shqiptarët këtë përshëndetjen me dorën zemër, domethënë e kemi tradicionale edhe nuk bëhet nami, po them, ta kuptojmë se nuk bëhet nami nëse dikush heziton me ta zgjat dorën. Po se çit njërin në pozitë keqe, mos insisto. Po mendoj edhe e të i kalojmë me të lakë, të i kalojmë me komoditet këtë punë. Sidomos kur rekomandimet janë që të shpallet pallojtë të shëndetje për të evituar bartjen e ndonjë virusi. Po, mendoj se kompetenca në këtë rast bie mbi njohësit e mjekësisë, njohësit e problemeve të shëndetësisë, edhe ato gjëra të cilat ata na i preferojnë, ne nuk po gjejmë arsye mos me i respektu, janë për të mirën tonë. Gjithsesi, e qartë. Do të mirpresim telefonatën e parë për emisionin sonë. Alo, urdhrani. Jene drejt për drejt. Selam aleikum. Aleikum selam. Plak i ushtetësën që se ka mësi gjitha fjallë për virusët. Allah e trujt haqizia. Ashtë e pa diskutushme se ushtrit e Allahut gjërëqan hu janë të shumëta, të dukshme dhe të padukshme, që veprojnë me lejën e kryusit në kohë të para taktura. Edhe para këti virusit gjithmon ka pas virusa, por një prej viruseve të veçantë, që Allahu Gjeleshan Ruhu në e tregon në surën Elfil, elefanti, që ka ndodhur kur ka lindur Muhammedi a.s. viti 570 dhe 571. Ebraha, guvernator i Abesinis i Jemenit, me një ushtritë madhe, të armatosur fort dhe me disa elefant, vendosi të shkatroj qabën në Meka dhe pastaj të rëvdoj me kasit dhe t'i kthej në fejen e tyre. Kur ushtria arriti afër Mekës, e të fanë dhe gjibant, u ullë dhe përkunder rahjes, nuk lëvistet në drejtim të meket. Për ishte sfit dhe paralajmrim, se ushtria e Ebrahat ka mundësi t'i afrohet shtëpisë Allahu të rëshanë hu, për këthe mbroj Abdul Motalibi, gjyshi i Muhammedet Zelam, i cili i tha, mi këthe 200 deve të mija që mi ke marë, se unë jam pranor i tyte, e qabja e ka pranorën e vetë, i cili e ka rujt dhe të ta rujt në gjdo, nga gjdo zolomqarë. Kjo vrejtje e Brahas nuk i bëri për shtypje për balë asaj ushtrije shumë të poqishme. Allahu i për të poqishëm i soli ushtrin e tila. Në parë bëri disa rëtëltime të qabët dhe me një shpejtësi maramense e Babilet, zdojtë të shumë dhe të shpejtë e në Shqipin dhe këthetrat e tyre, bardin guralet të forë të pjekrën nga një sështoke, që quhet glina, që ishte dekipruse. Ashtë shumë e vërtetë. Ka gur barsin virusa ushtar që bën ushtrin armike që gjeti kur bëhet këtë me vrima. Pas këti operacioni, thuhet sa gjëgj bën edhe disa rëtullime dhe qobët dhe ushduko në drejtim të detit. Dhe në fund, Allahu i tregoj këti zullumqari, se kja shtëpia ime dhe në mek gjendet
në barkun e gruës nderuar Aminet, këtë jesa më e mirë që të dhe lindë në ruzërin të kësor e këtë mërkulli i gjithë ditur, po atregoj brezave se nëse shkatrohet qobja, e Braha do t'i rubroj kryshit kureshit, e Muhammed a.s. do t'i lindë të t'i shklav, e që i t'il nuk do të franon të mesajin të nërë. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, Allahu na ruaj nga çdo e keqe. Amin, aleikum salam, hazi Allah është përbleft për këtë inkuadrim. Allah të ruajt. Zakonisht, po, një, si koment shumë interesant, unë e kisha me shtu diçka këtu. Po. Trajtimi i ngjarjeve, dhe më thonë, e ka një element shumë të rëndësishme, është perspektiva për e cilës ne i trajtojmë ngjarjet. Kur flitet për ngjarjen e elefantit, e trajtojmë për perspektivës së tanishme si diçka që ka kalu. Pastaj e bojmë me kompetencë për arsye se referencë kemi fillimisht Kur'anin famëll, pastaj kemi transmetime të cilat e bojnë ngjarjen të qartë me një fjalë si mozaik. Dhe pa kontestuar asgjë prej asaj çka përmendi i nderuari, ndoshta mesazhi më i rëndësishëm i asaj ngjarje është pikërisht deklarata e Abdul Muttalibit, i cili thot un jam pronari i deveve, devet janë të mia, mi kthet timu devet, e çabën ka kush e mbron dhe priment pat kush e mbron. Gjithsesi, këtu përfundon komenti im për këtë. Mirë po, ngjarjet e zhvillimet aktuale që ndodhin nuk na japin detyrimisht neve komoditetin që t'i komentojmë me saktësi të plot. Kjo ngjarje është për shkak të kësaj, është kundër përgjigje për këtë, e kështu me radhë, për arsye se nga njëherë dalim jo kompetent, mos them çesharakën në komentet e këtyre. Si besimtar jemi të thirrur që për çdo zhvillime, për çdo ngjarje, për çdo gjë e cila na ndodh për rreth, të nxjerrim më të mirën e mundun për ta përmirësuar veten tonë dhe për ta përmirësuar atë që mund të përmirësojmë në jetën tonë, dhe nëse këtë e bëjmë, atëherë sigurisht që kemi dalë façë bardh prej krizës, sikurse e përmendëm më herë. Patyshim. Ne presim një tjetër telefonues. Alo, më ndrama. Ka ikur, kemi një pyetje të shkruar, do të si të veprojmë në këtë kohë paniku lidhur me rastet e vdekjeve dhe të pamjes që organizohen pas vdekjes. Mendoj se nëse prap po them, situata përshkallëzohet, po e zonë sonte ose nesër, duke qenë se sonte në mbrëmje i kemi faktikisht rastet e para të konfirmuara pozitivisht. Atëherë, u mendoj se edhe këtyre u gjindet qarja, si kur se thuat. Për cilja e të vdekurit, mendoj se nuk është në një problem i madhë. Mund të mos e bojmë masovikisht, si kur se e bojmë rëndam. Mirë po, nuk prish pun që njërë të organizuar gjematit shkoj të marë pjesë në gjenazë, në përcjelljen e gjenazës, qoftë edhe numër më të vogël se sa e bëjmë rëndom. Hoxha detyrimisht do të shkojë për arsye se ajo udhëheq atë ceremoni. Kjo është e para. E dyta, të pamet edhe mund të eliminohen nëse Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe Ministria e Shëndetësisë sugjerojnë dhe rekomandojnë që tubimet e këtilla mundën me qenë të dëmshme për shëndetin publik. Mendoj se nuk ka kur gjë të keqe që të pamet të eliminohen. Njerëzit faktikisht të ngushëllojnë qoftë edhe me SMS ose me çka të qoftë. Gjithsesi, pra duhet të evituar këtë kuptim. Të gjithë do ta kuptojmë për arsye se ndodhim në situatë e cila nuk është situatë e zakonshme, po. Nuk është situatë e zakonshme, edhe pastaj gjitha ato veprimet tona i përshtatim me nevojat e situatës. Patjetër. Shohim tani nëse kemi në linjë një tjetër telefonues. Alem Imrama. Imrama, po. Selam aleikum. Aleikum selam. Do është ta një këndë vështrim sa e përket koronavirusit. Po. Si pas përlëmdino që shkum hullim tu, si pas organizatës botërorë shëndetësit, smundja e kancerit, vetër një vitin 2020 i ka shkartuar rrëth 1.600.000 vitima. Është edhe smundja malarjes, kryesisht kontinentin Afrikës ka shkaktuar vetëm në vitin 2020 rreth 200.000 vitima. Bota hesht. Do të thonë mediat as në qytet si Lojë as gjë. Tash që dy muaj e gjys, koronavirusi ka shkaktuar dikon mbi 5.000 vitima. Si ka mundësi tash dëmëton për kancerin e kështu bota hisht. Ta shpi ka mundësi për koronavirusin
krejt bota në konë, dhe me thënë e kanë shfalë zemë bjë 3 vërkonshme. Po. E qartë? A dhe me thënë se po ka e konvenën, dhe me thënë i konvenën dikujnë api fëqive të mëraja, këtë rratë. Në regullë, dhe kuptuam për jetin tuaj, falemderit për telefonatën tuaj. Falemderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Nuk e di, po menoj ato teoritë konspirative gjithmonë janë hipoteza. Po. Edhe gjithmonë, si më thonë, qëndrojnë, qëndrojnë në ajër. Kisha pas qef për pikrisht të dhona para disa ditve, po menoj janë, kanë qarkullu në prorjetët sociale, po. Vetëm dy ujtë e partë të 2020-ës, kaq njerëz kanë vdekë nga kanceri, po. Kaq kanë vdekë nga alkoholi, kaq nga aksidentet, nga kështu me radhë, dhe ishte një numër i vogël atë botë i atyre që kanë vdekur nga koronavirusi. Pa. Kjo ndoshta do të, me këto informacione, unë personalisht jam shërby për vete, edhe për kujt ja kam përcjell, ani pse me një dozë të rezervës, për shkak se s'kam pas mekanizëm me i verifiku si të sakta apo jo, jam shërby vegem që ta kuptojmë se koronavirusi nuk po u dashka me u marrë me aq panik edhe me aq frik. Pra, me seriozitet po, pa. Mirë po me panik edhe me frik të skaj shmej jo, për çfarë arsye? Për arsye se vdekjet që po i shkaktoj ka ky virus që janë kanë shumë më pak se sa vdekjet që i shkakton kanceri, malaria e të ngjashme. Ndërsa, a mundet me qenë ky virus i prodhum në laboratoret ndryshme, e kështu me radhë, unë jam mas pak ti kompetent me folë për këtë punë, për arsye se çka të flasë, kam me fol me hamendje, e kur flas me hamendje edhe nëse ja qëlloj, kam gabu. E qartë. Vazhdojmë me një tjetër telefonues. Alo, mi mbrëma. Ka ikur. Qëfar të lutemi në këtë kohë? Shumë pytje e mirë edhe me vend. Qëfar të lutemi në këtë kohë? Ta lusim Allahun fuqiplot, fillimisht në adhuroj qëtësi. Qëtësi shpirtërore dhe stabilitet. Ta lusim Allahun e madhëreshëm që të na ruaj nga smundjet, sikur s'ka ardhur, kemi mjaft transmetime nga i dërguari sallallahu alejhi wasallam, i cili ka bërë lutje të këtilla. Për shembull, në dhikrin e mëngjesit e kemi atë lutjen Bismillahil ladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Thuhet kush e thot këtë 3 herë në mëngjes apo 3 herë në mbrëmje, asnjë keqje nuk e godet një njerëj. Do thonë njeriu nëse aplikon këtë në mëngjes edhe në mbrëmje, në një farë mënyrë e ka siguruar vetes një lloj sigurie. Pastaj i kemi gjithashtu në lutjet e mëngjesit edhe të mbrëmjes, Allahumma afini fi bedeni, o Zot më jep shëndet edhe më lë rahat në trupin tim. Pastaj i kemi lutje të tjera që janë transmetuar në mënyrë autentike prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal-judhami wal-jununi wa min sayyi'il asqam. O Zot, kërkoj prej teje të më mbrosh nga kjo, edhe në fund ka thonë edhe prej çdo smundje të keqe. Në një farë mënyre, njeriu në këtë formë lutet me lutjet edhe me dhikrin tjetër që e madhron Allahun fuqiplot, nga se neve mbi të gjitha na nevojitet qetësia. Edhe nëse themi, edhe nëse ndonjoni prej neve preket nga virusi. Smundje, grip, kalon. Me qindra mija njerës preken, edhe me vjetra mija, prap qindra mija shërohen, u kalon. Sikur gripet e rëndomt, kështu spaku e kam dëgju gjatyre ditve prej mjekëve që i njojnë mirë këto gjana. E lusim Allahun të na kaloj edhe neve, thjeshtu përmbajemi disa regulave të izolimit, të izolimit e të mos pomenoj, me edhon njeriu kontributin e vetë për atje që ka mundesh, që ti të mos bësh sebeb që dikush ti infektohet, po ti nuk do t'jesh aji cili e ndalon smundjen për arsye se aje te i kalon mundësit edhe kompetencat e njëkosisht edhe dëshirat tua. Pra edhe i lutim Allahun fuqiplot, me na dhuru qetësi, me na dhuru stabilitet, me na dhuru shëndet, me na dhuru mirëqenje, madje edhe nëse nuk i gjejmë ato lutjet profetike, dhe pse tash është shumë e lehtë, dhe më thonë me makinat kërkuse, pa. Në internet të gjinden ato, mirë po thjesht lutu qka ki qef, Allahu i dëgjon edhe i kupton lutjet tonë. Disësi. Vazhdojmë, mirë presin një tjetër telefonat, alo, urdhrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Selam, rahmetullah. I kom dhe pyetje me o bo nëse ka mundësi. Po, ne do t'i pranojmë pyetjet tuaja, pastaj varësisht nga minutat e mbetura do të tentojmë të përgjigjemi. Miq, po ju përshëndes, edhe Zoti ju ndihmoft me këtë fjalë e me këtë sjellje shumë të mira. Edhe ne ju përshëndesim, faleminderit. Pyetja e parë është këtu. E kësha përshëndet, mas pori niftin në internohen,
ai një mënyrë, ka dhe kritikë, po edhe për shëndes, po edhe kritikë ka. Kallaj është me zvogluë namazin, po me rritë qysh me mundë. Po. Se bete që bëva kështë dhe me që gjohar për i Zotit ati kështë bëllë, zvoklitohet njerëzit të në gjami, se ata ashtu me disë me presin, se forëzit, se një të në mëram të gjumosu të folë kur kështë të ati. E mirë, e qështë, qka ke që të punë, qka ke që të punë të kësha lutë, Me zvogve, na kem në gjami, na kem në gjami, por o 10 minuta, aty po plavrë zikaj ka jetë, a? E dyta pyetje për qeverin edhe për bashkitin, që thonë e kësha bo apel, nësa jem gabim, këtë falje. Bashki ka shkriz. Bashki qiko ka kriz. Po qysh nuk e mërë një aksion që ka njerëz pa buk, ka njerëz pa shtia, ka njerëz që ka shkove të shkajshëm, ka njerëz që jenë të gjyp, që të aksion edhe të verita, edhe një fëta inderuar, me flejt, unë e se di që këmën flejn, e musë me bo një organizim, e jemi infektur të gjamiat, se gjamiat pasohen e gjamiat fshihen e këto human për zotin, dhe kështë i fshihen. A, kjo, po mdo këtë është një panik, pazidhje, ishola zotin në drejton, nuk jemi kënoatë në asin pak. Anderis, selam aleikum, për telefonatën tuaj. Haxhia Illoshanit, Allah e shpërbleft, me këto pyetje të shqetësimet e veta, cilat i formulon me edukatë dhe pikrisht, letë është të zvoglojmë numrin e prezentuesve në xhami, por si të arritim. Shif, kisha pas qef të gjithë të kuptojmë se apeli edhe rekomandimi i muftijut edhe i bashkisë islame si institucion nuk ka qenë për me e zvoglu numrin e prezentuesve të xhami, por ka qenë për me erujt shëndetin publik. Edhe në këtë rast, muftiu si gjithmonë, edhe bashkia islame, është tregu institucionalist, edhe këte e kemi bindje ne, nëse për një vend, për një arsye njeriu mund të rrezikohet, atëherë ka, si më thon, ka justifikim që mos me shku në xhami. Nuk është apeli me e lënë namazin, po apeli është me... dhe më thonë me i shfrytzu lehtësimet cilat në jepë Allahu fuqiplot. Allahu këtë fej, sikur se po e themi në vazhdimësi, e ka botë lehtë edhe këte ne e këto lehtësime i shfrytzojmë në situatat caktume. Nuk ka këtu kurzo tjetër, por unë jam shumë optimist se kjo situatë do të kaloj edhe do të kaloj shumë shpejt, e pastaj ne prapë kemi mjë bo apel të gjithë njerëzë mjë thonë aman, tash do të përgjigjen në xhami për arsye se Allahut i kemi faktikisht ja kemi bërë xhibadetin. Dhe kemi obligim e njoftë Allahun e madhruar. Sa i përket asaj të dytës, apel qeverisë dhe bikut, aksion për ndihmën e ujtarëve, edhe unë po i pashkanxhitem atij apeli, edhe po i bëj apel çdo kujt, do të thonë edhe institucioneve, edhe individëve, që një mend në këto situata, kështu do të thoja unë vegjet, çdo frikë që e kemi për vetë edhe për familjen tonë, ta kujtojmë se e ka edhe dikosh. Ne ndoshta i kemi do mundësi me i marrë do masa, e veç kujtoje se dikush tjetër nuk i ka ato mundësi, edhe mendoj se këtu do të gjej motivin e mjaftueshëm që t'i gjindemi edhe t'i dalim në ndihmë dikuj tjetër. Pastaj, ajo frikë që e kemi për vetë edhe për familjen tonë, deri sa gjejmë forcen edhe vullnetin për t'a ndihmu tjetërin, sigurisht kjo do të bëhet arsye, një arsye shtesë që Zoti i qiellit na mëshiroj. Thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, irhamu men fil ardhi, irhamkum men fis sema. Mëshirojni ata që janë tokë, do t'u mëshiroj juve ai që është në qiell. Ndërsa mëshirën e Zotit të gjithë e synojmë. E derisa e synojmë, atëherë me atë pak kompetencë që kemi të tregojmë edhe ne të mëshirshëm dhe solidar me të tjerë. Qartë. Do të pranojmë edhe telefonatën e fundit nëse e kemi në linjë. Nuk e kemi, atëherë këtu do ta përmbyllim emisionin sonte. Hoc, falënderit se ishim me ne. Faleminderit aty, ju jemi të kënaqësi që bashkëbiseduam. Përfund, lutem Allahun e Madhërisht që të na kursej dhe të na ruaj nga çdo smundje, nga çdo epidemi,
të na dhurojshin shëndet, të ndihmoj gjithë atyre të cilët kujdesen për shëndetin ton, për sigurin ton, për mirëqenjen ton, edhe shpresoj që ndoshta shumë shpejt në emisionet të ardhshme këtë situatë do ta kujtojmë si diçka e kaluar. Amin, faleminderit o zonjer. Atëherë këtu të ndërruat të rishikuese për mbyllim e emisionet sonë tonë, deri në takimet e radhës, natën e mirë dhe mirë pafshim.